Moi, Renčeska. Totalisht. Ren, Renaca kje ti, ti që gënjen, gënjen pa piktur pi gënjen. Ta shirë me donat e gjithë, vetja jota. Ate që m'ka akuzuki. E di që është më e forta, e di që është më e forta. Godeti hapin gojen këto gocet e tuja, fillojnë me folë. Se ku nuk fleti, rinë si pula. Rinë si pula. Sa hapi gojen, sulen me këto. Kjo është më qesharake e gjithë situatës. O, moj, Renčeska. Ju jeni gjithë bashkë. Kjo është problemi, zdini me los vetë, zdini me los pa ofendime. Kjo është problemi juaj. Nuk keni edukat, nuk keni asnjë gjë, keni kapacitet. Dini vetëm me ofendu njerëzit. Ke golf, ka të turpshë, edhe pretendoni që do jeni të fituese të kësaj formati. Ti je dor njerëzve që gatuaj, që paguhen, njerëzit jashtë paguhen për të gatuar, për pastru. Ti përgjese nga Londra, ju thush shërbëtor. Erjola, ja jetë mirin që gatuat. Zhduku, zhduku, zhduku. Bëj këtë gjë që ti ta bësh më së miri, njerëzve si puna jote. Zhduku, zhduku, një femër e martuar, e di që është pastërtia. Zhduku, het, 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 denigroje, het, het, e denigruar jetë ti, që ju thushë përtor njerëzve që bëjnë bu. Jepi, aktro, ti, që do i thushë kësaj, përgjigju, kërkoj falje për ato që paguaj me 200 euro, një muaj, hajde, për gatuar pastrutje, rrëve, zhduku, rrëve. A ke kotë flasim pak bashkë? Rrëve, zhduku, ditë me Morelenga Juli, me bërë që ka trim, Morelenga, rrëve, hajde, bojëqi, rrëve, në bërë, Eriola, oj, Renčeska, ti boti, ti zdi se qa bë, ti nuk di se qa bë, si s'ke turp, ti e ka që turp, si s'ke turp, si s'ke turp, si s'te vjen keq për shqiptarët, si i shan shqiptarët, se i shan shqiptarët, si i shan, si s'ke turp s'ke, po me mua pse nuk flet, qa ke, qa të bëra unë, ha? Ti nuk si të duket kjo pjesë? Ka në pojë për përmëndje, si s'po javar në riu. Nëse ka mundësi, e mira do ishte të krijoje situatet e tuja. Ua, si situatet e mija, je ti. Unë po filloj nga ty. Tani e gjete, tani e gjete. E se jam në nëmi. Do të përfitosh. Edhe ti do të heqë të pare. Ti do me heqësh mu. Për para dronit, do të qoj une. Do vi do të marrë me dron. Me dron, no? Do të qoj ke babi, ke burri. Do me heqësh mu. Po ju thengë që dhe do të ishi me zero budget për këtë fëtyrë ka gatu. Jepi, jepi, jepi. Jesh përjashtuar nga gjithë dolloj një riu këtu. Për ty kam gatuj. Jepi, jepi. Ju shërbëtor njërzve që gatuj. Për ti. Turpe, e di që ato me thonë shërbëtor. Një venirat, jo ka qësa ty. Zhduku tani. Zhduku. Bojqi. O, psikopate. A, bravo. O, fanë se po më kopion. Fanë se zemra e dhe shoqe jote. Tejsi, tejsi. Tejsi. PlayStation, PlayStation. PlayStation, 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 po, ajo që ishte në këtë shtëpi, dhe e pam, ku shoqe tjetër se s'ja njof asnjë që njef kjo. Ajde babo, babo, hajde kërcen me këndon. Marove aktrimin, Ariola. E marove? Apo ka ti kërko falje atyre që ju the shërbëtor, pastaj flasim bashkë. Të dalin ju leje. Bashkë. Të dalin ju leje. More leje. Bashkë flasim kur t'ju kërkosh njerëzve falje. More leje. Kur t'ju kërkosh njerëzve falje. Kur njerëzve falje. Flasim bashkë. Nëse s'ke, nëse s'ke, nëse s'ke fytyrë. Zemra ime ti në momentin që dol të nxori publiku, ti si je këtu. As jam këtu. Ti je këtu. Respekto familjen tënde gocë. Respekto familjen. Çfarë të bësh që jam? Çfarë të bësh që jam? Dhe më një që ke bërë. Dhe po më përmend. Dhe të vjen keq e mahu me gojë. Ti më injoron, ti më bën lëgat, një, dy situatë. Edhe kështu, edhe kështu, dua Julin, më vjen Julin. Po do ju çik se. Grupi, grupi. Bieri, bieri grupi, amore forza. Amore
sa kam gjetur. More krahën e Juli, more mbështetjen që kishe nevojë. Hec, s'kam kohë për ty. Kërkoj falje, s'kam kohë për ty. M'lek hapu. Të pyni çik në vesh natë. Lëri ata që na shërbejnë edhe shërbejnë, t'han buk, hec. Kur kërkosh falje njerëzve që punojnë me këtë gjë, atëherë lasim për ty. Përgjezja për ty. Po sot ti më ke treguar që ti je njëri pa edukat fare. Tash vërtetë. Tash vërtetë. Më the të vërtetën, s'të vije zor. Nuk të vje zor. Po është vërtetë. Nuk të vje zor. Dhe mbi gjitha, mbi gjitha kam dashuri. Nuk të vje zor nga vetja jote. Pse u çuditë sot? Nuk të vje zor nga vetja jote. Kush do u të të vi tu? Kam dy javë nga pa dinjitet. Një mirë, respektor do mirë ndon me jashtë. Hajde, sulu me grupin tënd. Sulu. Dinjitet pa dinjitet. Si ku ka kusht tjetër? Je shumë dobët. Dobët në loj. Fafik turpi. Surrati si domate prishur. Ja, ke njës me marrë gjyrë teta e glantina në përshime. Se po i ga? Noshat mesin ato atë. Ajde mirë.